Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit në bashkëpunim me autoritetet doganore si rezultat i zbatimit të masave shtesë të ndërmarra gjatë sezonit turistik 2023, kanë finalizuar një tjetër operacion për goditjen e tentativave për të futur para në vendin ton pa i deklaruar. Si rezultat, është organizuar operacioni i koduar Fluksi 3, ku kap në flagrant shtetasim iniciale DP 30 vjeç banues në suk Durrës, i cili vinte nga Anglia dhe kishë fshehu në çantën e dorës 100.460 pound me qëllim futjen e tyre në Shqipëri pa i deklaruar, dërsa materialet i kaluan prokurorisë shkallës së parë pranë juridiksionit të përgjithshëm Durrës.